zakone duhet i shmangni patjetër para moshës 40 vjeçare. Thuhet se pas të 40-tave fillon jeta. Megjithatë, jemi të ndërgjegjshëm që pas kësaj moshe organizmi dhe trupi fillojnë të ndryshojnë. Ky është edhe momenti vendimtar ku duhet të ndryshoni plotësisht stilin e jetesës, nëse nuk doni të kaloni vitet e mbetura në shoqërinë e problemeve shëndetësore që vinë me moshën. Ne po ju njohim me 4 zakone të këqija që duhet hiqni dorë përpara të 40-tave, në mënyrë që të jeni sa më të shëndetshëm në pjesën tjetër të jetës. Regjimi i varfër ushqimor. Nëse më parë hanit ushqime të shpejta të thata, tani nuk duhet ta bëni më. Pas të 40-tave metabolizmi fillon të ngadalsohet dhe do e keni më të lehtë të shtoni në pesh. Ju duhet të konsumoni ushqime me vlerat e larta ushqyese. Reduktoni mishin e kuq, yndyrnat e ngopura, sheqernat, karbohidratet e parafinuara e të tjerë. Dehidratimi. Hidratimi në këtë periudhë të jetës është shumë i rëndësishëm. Kjo për faktin se lëkura pas të 40-tave humbet elasticitetin dhe fortësinë e saj. Rrudhat janë shfaqur e të tjerë. Për të parandaluar problemet me lëkurën dhe problemet të tjera shëndetësore, pini sa më shumë lëngje, ujë, konsumoni fruta dhe perime me përmbajtje fibrash të lëngshme e të tjerë. Pagjumësia. Nëse përpara të 30-tave apo fillimit të 40-tave ishit një person aktiv në jetën e natës, tani s'duhet të jeni më aq shumë. Nëse nuk flini mjaftueshëm gjumë, do e keni më të lehtë të sëmureni. Organizmi nuk do të filtrojë siç duhet toksinat dhe do t'ju humbas përqendrimi. Do t'ju ulet imuniteti dhe do të ndiheni të lodhur gjatë ditës së nesërme. Mos mënjanoni vaktet. Siç e përmendëm dhe më sipër, me kalimin e moshës metabolizmi ngadalsohet. Kështu, nëse ju mënjanoni një vakt, do të merrni edhe më shumë kalori vaktin tjetër. Hani vakte të vogla dhe të shpeshta në mënyrë që të mbani një peshë të qëndrueshme.